Në fakt, kanë kaluar rreth 5 vite që kur u shënua fundi marrëzisë, le të themi kështu, kur u mbyllën pikat fizike të basteve sportive, por duket se një kategori e tyre do të rikthehet sërish me rregulla dhe kritere të reja. Bëhet fjalë për një draft që tashmë ka arritur në kuvend, është prezantuar dje në Komisionin e Ekonomisë, ka pasur dhe diskutime dhe zëra kritik sigurisht mes majorancës, por dhe opozitës për mënyrën se si do të ligjërohen edhe aksionet e policisë kanë treguar në fakt që pavarësisht se ishte mbyllur me ligj kjo lloj veprimtarie, ka pasur dhe aksionet her pas hershme që kanë treguar se kanë funksionuar edhe fizikisht, por edhe online. Dhe në fakt sa do ta rregulloj dhe sa do ta formalizoj ky draft ligj që ka mbërritur tashmë në kuvend dhe pritet të miratohet këtë sesion parlamentar, këtë veprimtari. Për të komunikuar dhe për të folur rreth këtij drafti, kam në studio sot zotin Bardi Sejdarasi, ekspert për çështjet ekonomike. Faleminderit që jeni sot këtu me mua. Faleminderit për ftesën. Një draft i ri që synon të formalizoj bastet online, tashmë vin me një formë të re, po themi, pra vetëm me një kategori. Si e gjykoni, do të arrijë qëllimin kryesor për cilën është bërë ky draft? Për saksi, kemi të bëjmë me një vendim të Këshillit të Ministrave që ndryshon ligjin 115 të vitit 2015. Pra, ligji është ai që ka qenë, është ligji ekzistues, por Këshilli i Ministrave ka kërkuar që të ndryshojë disa nga parametrat e këtij ligji dhe bëhet fjalë se shtatë jo më për bastet në përgjithësi sportive, po vetëm për bastet online. Pra, është fokusuar dhe në Shqipëri do ketë vetëm bastet online dhe nuk do ketë më siç kanë qenë zyrat e basteve që ju me të drejtë përmendët të operacioni marrëzie. Ka disa kritere që duhem vlerësuar të projektigji, pra të ndryshime të janë bërë. Në fakt, kemi edhe të listuara nëse regjia do të në ndihmojë. Në gjykimin tim parë, kriteri që është më i rëndësishëm, ju e përmendët edhe në kronikën pararendse, që kishte të bënte me deklarimin e të ardhurave që një kompani, e cila sigurisht që duhet të ketë ato kritere që ju përmendët, pra duhet të jetë në tre vitet e fundit një nga vendet e BE-s ose të ECD-s, po më e rëndësishme nga të gjitha që s'ka ndodhur kur në Shqipëri, kompania duhet deklaroj burimin e të ardhurave. Të ardhurave. 400 milionë. Një vërtetim edhe po ashtu që nuk është dënuar penalisht dhe origjina e kapitalit. Ato të respektojnë sepse në momentin që bën regjistrimin në qendrën kombëtare të biznesit, kompania do të jetë e regjistruar fillimisht, duhet të ketë aktivitet të lojrave të fatit, në tre vitet e fundit siç e that, duhet të jetë detyrimisht në një nga vendet e Bashkimit Evropian. E rëndësishme është për vetë 400 milionësit që duhet ta ketë gjendet dhe duhet ta ketë gjatë gjithë kushtrimit si është kontrata, është rëndësishme që kompania duhet që të jetë marrë vetëm me lojrat online të fatit, të ketë bërë një xhiro 3 vite, të ketë bërë një xhiro 20 miliard, po them me të vjetra që të më kuptojnë, pra të ketë një xhiro 20 miliard, nëse nuk e ka këtë një nga antarët e shoqatës e kompanisë që do të regjistrohet ose vetë pronari i saj, sigurisht që skualifikohet. Ka dy detyrime shumë të rëndësishme të cilat flasin për seriozitetin që duhet të ketë një kompani bastesh. Deri më sot ne nuk arrinim dot që të gjenim se ku luaj online. Kompania që do të fitojë në momentin që do shpallet fituese, duhet detyrimisht të depozitojë në autoritetin e mbikëqyrjes së lojrave të fatit, Ministrinë e Financave, të gjitha adresat online në të cilën luhet. Deri më sot kjo nuk ka qenë. Pra, ju mund të kishit një laptop, një telefon. Një shteti ka pasur të pamundur që ti gjurmoj. Ka pasur të pamundur për shkak të shumë faktorëve dhe realisht edhe pse ka pasur përpjekje vetëm në Shqipëri, por nga shumë shtete në Europë nuk është arritur dot që të identifikohet se në të cilat faqe interneti luhet online. Kompania që fiton, ajo që do të marrë të drejtën për ta ushtruar pikërisht baset online sportive, është detyruar që çdo ditën e parë të raportoj webet, faqet e internetit, ku do të punoj, të cilat këtë mundësi pasaj nga autoriteti që të kontrollojnë. Pra, e garantojnë? E garantojnë formalizimin e plot të këtij tregu këto kritere? Mendoni se janë mjaftueshëm të shtrënguara? Shumë drejt. Garantojnë pikërisht atë që ka munguar deri më sot. Pra, pjesën e pirateris, po them, ose pjesën informale të tregut, në cilën nuk arrinim dot asnjëherë që të kuptonin kush po luan ku dhe si, kush fiton ku dhe si. Tani, ligji apo ndryshimet ligjore që janë bërë e sigurojnë këtë që ditën e parë që merr licencën, sepse Komisioni i Licencave që t'i jap licencën do t'i kërkojë këtë gjë të parë. Regjistrimin që KB do t'i kërkojë po këtë gjë të parë. Dy faktorë të tjerë të rëndësishëm që kanë patur probleme më përpara janë depozitimi i të ardhurave që duhet të përfitojnë ata që marrin pjesë në lojë. Keni parasysh që tani që ditën e parë kompania duhet të dorëzojë në Ministrinë e Financave dhe vetëm me urdhër të Ministrit të Financave 1.2 miliard lekë që duhet të jenë gjendje për fitusit. Gjithashtu do të dorëzoj 5 miliard lekë të tjera që janë pjesë e garancisë që jepet autoritetit
si që thasht, të mbikëqyrësve të fatit, i cili do të gjitha detyrimet të ketë paraprakisht në ark. Të dyja këto tregus, të dy këta tregus, sigurisht që mund të eliminohen vetëm me firmën e ministrit e titullarit të ministrisë përgjegjëse për lojrat e fatit. Kështu që ndryshimet që janë bërë dhe veçanërisht mua më bën përshtypje që edhe deputetët nuk e kishin lexuar dhe nuk e kishin njohur mirë sepse këto tre ndryshime të rëndësishme që nga momenti i deklarimit të ardhurë. Jo, më rëndësishme nga gjitha është që ju do vini në një biznes. Po deri më sot në Shqipëri nuk deklarohet burimi i financimit të biznesit. Ju ndërtoni një pallat të madh dhe nuk e dini fare se nga vin para se ke veri. Tani është detyrueshme të dy nena që ka ky ndryshim, pra ndryshimi i ligjit 2015-s, që ju paraprakisht të aplikoni për të marrë licencën për lojrat për bastet online të sportit, por të deklaroni burimin e të ardhurave tuaja. Ky burim i të ardhurave bashkë me deklarimin 400 milion nuk mund të tjetërsohet. Do të gjatë gjithkohës që keni licencë në llogarinë për katse, dhe janë edhe detyrimet e tjera që lidhen pikërisht me sigurinë që duhet kenë ata që luajnë në këtë lojë. Siguri e parë që vjen nga rrjeti ku do luash, të cilat janë të deklaruara dhe kontrollohen pastaj nga autoritetet. Institucionet e tjera të fshira, vetëm të autorizuara. Po patjetër, pjesa tjetër pastaj është autoriteti që mbikëqyr lojrat e fatit, i cili ka detyrim ligjor sipas ligjit shqiptar që kemi ne, që të kontrollojë, të auditojë dhe të ndjekë ka pasapi të procedurën deri tek shpallja e fitusit dhe pagimi i detyrimeve që ka kompania ndaj fitusit. Është ndryshme nga ç'kemi patur më përpara dhe është një gjë e re që është sipas një standardi të njohur të lojrave. 10 licenca kombëtare në të gjithë vendin. Kompanitë pritet të jenë vetëm shqiptare. Nuk besoj, kam një parandjenjë, e kam bërë këtë koment edhe në momentin që është miratuar ligji për kanabisin mjekësor. Edhe aty po të shikoni kushtet në cilat duhet të ushtronte një kompani, sot ligji për kanabisin në është në fuqi, edhe ju dhe unë që jemi të dy në një profesion nuk kemi dëgjuar që të ketë një kompani që ka aplikuar, sepse janë jashtëzakonisht të vështira kriteret për të plotësuar. Edhe në atë ligj 10 kompani ose 5 kompani se aty bëhet fjalë për 200 hektar mbjelli kanabisi. Edhe në këtë rast do jenë 10 licenca, sepse duhet kemi parasysh masinë e tregut, duhet kemi parasysh edhe historikun që kemi patur me lojrat e fatit dhe duhet kemi parasysh që nuk do të luhet fizikisht, do të luhet vetëm online, do të luhet vetëm nëpërmjet sistemeve. Kështu që me të drejtë propozuesi i ligjit, Këshilli i Ministrëve në këtë rast e ka planifikuar që nuk mund të ketë në këtë treg kaq më shumë se kaq. Dhe kini parasysh si ç'ndodh sot, se sot i kemi. Fjala vjen në përkazin e notës, ju e dini që po pra po e tham dhe më herët se ka pasur shumë vështirë që të gjurmoj këto IP-t në cilat janë hapur, po themi njerëz të zakonshëm që tani nuk ke nevojë ta kesh vështirë sepse tani do të deklaroj kompania që do fitoj. Unë s'kam nevojë që ta vras mendjen se ku po luajnë shqiptarët. Kompania në momentin që merr licencën duhet të më sjellë mbi tavolinë dhe tot. Ja ku janë faqet e internetit ku unë luaj me qytetarë shqiptarë, ata që janë të interesuar dhe që ka shumë në Shqipëri, ju e dini, tani luajnë edhe në mënyrë informale siç e përmendët. Një taks për 15% do të krijohet 20 veçantë në buxhetin e shtetit, një tatim që bën për këtë veprimtari dhe më pas do të shkojnë këto para, po themi, për financime në fushën e sportit, kulturë ose inovacion. Është shumë drejtë, një kërkesë është me e Komitetit Olimpik Shqiptar për të stimuluar edhe financimet e sportit, të cilat deri më sot nuk janë realizuar, ne kemi një ligj i cili favorizon investimet, është një ligj favorizues për sektorin, për sektorin e sportit, por nuk është realizuar deri më sot nuk ka patur, kështu që ka patur nevojë imediate me sa duket dhe në fakt ndodh kështu në çdo vend të botës që një pjesë e mirë të ardhur i sigurohen nga loja online në bastet sportive të kaloj për zhvillimin e një sër sektorësh në fushën e sportit dhe këtu po flas pothuajse për gjithë sektorët. Kështu që buxheti i shtetit në momentin që planifikon të ardhurat buxhetore, në një vit buxhetor, për këtë sektor, sektorin e sportit, sigurisht që merë në konsiderat edhe këtë pjesë të vlefshme sot, do thosha, të nevojshme që duhet të ketë sporti i cili në përgjithësi nga buxhetin nuk financohet në madhësinë e dur dhe për shumë arsye, sepse në thesin e shtetit janë të gjithë ata që kërkojnë para që nga pensionet që e përmendëm pak më parë deri tek sporti. Por pjesa që thash e kontrollit, veçanërisht dhe pjesa e detyrimeve paraprake që kanë kompanitë, ato që do fitojnë, dash grup kompanish, dash individi veçantë, janë të detyruar të respektojnë pikërisht këtë 400 milionshin, 1.2 miliardshin, 500 milionshin që janë detyrime që mbeten në institucionet e shtetit dhe që mund të mbyllen të hapen vetëm me firmën e ministrit të titullar. Megjithatë në diskutimin në komision dje kishte edhe zëra brenda vetë majorancës kritik që thoni se duhet ta marrë shteti për shembull këtë lloj veprimtarie. Ne nuk mund ta shpikim rrotën, ndonëse unë dëgjova këto që thoni ju, bile dëgjova deputetë nderuar që kanë përvojë të gjatë në kuvend. Ne kemi parasysh që e kemi patur risiklet shumë të madh pjesën e lorave e basteve sportive, po jo të basteve online. Tani flasim vetëm për një kategori, baste sportive nuk mund të ketë në çdo katë par pallati, siç kemi patur që mjafton të kalojnë rrugë dhe duhet të kthesh aty dhe të luajë, s'ka më të tilla. Ka vetëm thjesht
celular, tablet, computer, shumë rrat. Kështu që deputetët duhet të kenë parasysh që këto modele janë modele që nuk i ka shpjeguar Shqipëria, janë modele që figurojnë kudo, janë modele siç e thash që janë të një standardi bashkëkor europian dhe kompanitë që do të vinë dhe unë besoj që duhet të vinë, do jenë kompani siç e thatë ju, që duhet të kenë të paktën 3 vjet në një nga vendet e Bashkimit Evropian ose të ECD-s dhe do sjellin pikërisht të përvojë. Pra them që ne nuk duhet ta vrasim kaq shumë mendjen për të thënë që duhet ta marrë shteti, pse duhet ta marrë shteti? Ne kemi patur shumë gjëra që i ka marrë shteti dhe sot nuk i kemi. Sigurisht ka gjëra që mund të mbajë shteti, ka gjëra që mund të... Ajo që duhet bëjë shteti tani për mua është thjesht mbikëqyrja dhe monitorimi që nuk e ka bërë deri më sot siç duhet. As agjencia apo autoriteti që quhet tani i mbikëqyrës së lojës së fatit, as ministria përkatëse dhe në përgjithësi as qeveritë, po flas për të gjitha vitet bashkë. Mbetet për të parë në fakt se si do shkojnë diskutimet, të dukshëm do të ngjallë shumë diskutime deri në miratimin e tij këtë sesion parlamentar, pritet pak në ashtu siç është parashikuar. Zoti Sidara, si faleminderit shumë që ishit sot. Edhe unë faleminderoj për ftesën.